Aleanca Atlantiku të Veriut ka rritur nivelin e alarmit për shkak të inkërcënimit ndaj bazës së saj ushtarake në Landin e Vestfalisë në Gjermani. Një sulm i mundshëm terrorist kërcënonte bazën më të madhe ajrore të NATO-s në Europë, citon media një ngjarje gjermane Die Welt. Në një postim në X, NATO vuri një dukje se ka ngritur nivelin e sigurisë, por pa dhënë detajet se nga kush vinte kërcënimi. Agjencia gjermane e lajmeve DPA tha se një gazetar pa makina policie në terrenin e bazës ajrore. Zëvendësi NATO-s tha se baza qistron flotën e NATO-s avionëve të vëzhgimit, po punonte me staf minimal. Si mas paraprake, pasi operacionet vazhduan si ç'ishte planifikuar. Situata e vështirë në bazën ajrore të NATO-s në Gjermani pasun alarmin e ngritur para disa ditësh në bazën tjetër të NATO-s në Köln të Gjermanisë. Në lidhje me sabotimin e dyshuar në bazën e Kölnit, ushtria gjermane dha të gjitha detajet e qarta, të cilat e lidhin me mundësinë e ndotjes së ujit brenda bazës, por rezultatet e testimit kishin treguar se uji i rubinetit nuk ishte i ndotur. NATO ka paralajmëruar në të kaluarën për një fushatë intensive të aktiviteteve armiqësore të organizuara nga Rusia, duke përfshirë aktet e sabotimit dhe sulmeve kibernetike. Rusia ka akuzuar rregullisht NATO-n se kërcënon sigurinë e saj. Në qershor, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se alianca ushtarake perëndimore pa një model i cili po evolonte dhe se sulmet e fundit ishin rezultat i inteligjencës ruse duke u bërë më aktive. Disa incidente në territorin e NATO-s janë trajtuar si të dyshimta nga analistë në vitet e fundit. Mes tyre, ndërprerja e një kabloje etike në New York që lidh Svalbardin me Norvegjinë kontinentale në vitin 2022.